Broma të ashtu të shikues, në pjesën e parë të programit sotëm do të flasim për problematikat ginekologjike të vajzave dhe grave, sidomos duke fokusuar tek infekcionet dhe tek smundjet seksualisht të transmetueshme. Nësa në pjesën e dytë do të flasim për rëndësinë që kanë ushqimet biologjike, pra ne shpesher gjatë gjitha emisioneve tona ju japim këshilla që të ushqeheni me fruta, me perime, por a janë ato të shëndetshëm, kur janë të shëndetshme, si të dallojmë një frut ose perim që është i mbushur me kimikate nga një tjetër që është kujdesur, janë kujdesur fermerët që t'jenë sa më të shëndetshme dhe me sa më shumë vlera ushqyese. Pra në ndiqni sepse janë dy tema me mjaft interes. Po fillojmë njëherë me pjesën e parë, kam të ftuar doktoresh Ledja Torën, obstetër ginekologë, një tashmë një mikesh e emisionit tonë. Doktoresh, faleminderit që pranua sërish ftesën tonë. Faleminderit Ilir, është kënaqësi edhe për mua të jem pjesë e kësaj studio ku aktualizohen temat më të rëndësishme ginekologjike që interesojnë veçanërisht gratë dhe vajzat, kështu që. Faleminderit. Doktoresh, atëherë pa nisur me pjesën më mjekësore, po themi që të flasim për infeksionet e tjera së pari. Si është situata në Shqipëri, ju i ndiqni për ditë, ju vinë vizita, bën vizitat siç duhet në vajzat e gratë, apo nuk bën në mënyrë të rregullt, dhe çfarë rëndësie ka që të vizitohemi? Po, atëherë, unë do doja të ndalesha pak të pjesa e kryeqytetit të Tiranës, aty ku interesimi, kur vedia, sensibilizimi është pak më i lartë. Megjithatë, është vënë re, mund të them këtë në mënyrë të përgjithshme që ka një rritje të interesimit për ta parë mjekun ginekolog, jo vetëm si mjekun tabu që dikur ndiqte vetëm lindjet dhe merreshte vetëm me procesin e lindjes, që frekuentoheshin në vetëm faza caktuara të jetës së një gruaje. Tashmë ginekologu është mjeku i cili statistikisht është mjeku që një grua shef më shpesh gjatë jetës së saj, për shkak të rritjes së vedijes për kontrollet vjetore ginekologjike, jo vetëm për të diagnostikuar dhe trajtuar smundjet, por edhe për të parandaluar, no? Sot fal sensibilizimit të medias, edukimit në shkolla, rritjes së komunikimit dhe përçimit të informacionit në mjet njerëzve falendërieteve sociale, interesi për ginekologun si një ekspert të fokusuar në shëndetin e riprodhues të gruas dhe jo vetëm, është më i lartë. Megjithatë, ka diferenca, është që është polarizuar, në kryeqytet ky interes është më i lartë, në qytetet të mëdha është më i lartë, në zonat rurale pak më i ulët. Megjithatë, qoftë detyruar nga frika, qoftë detyruar nga faktorët të tjerë social, qoftë nga dëshira e vet individuale, qoftë edhe nga detyrimi familjar, kur mamat shoqërojnë vajzat e tyre adoleshente për të kryer vizitat e para ginekologjike, mund themi që shpeshësia e kontrolleve ginekologjike është shumë më e lartë. Flas personalisht për veten time, unë ndjek për vitesh tashmë pacientët të cilat çdo 6 muaj ose çdo 1 vit vinë dhe kryen kontrollin e tyre ginekologjik. Kjo është frekuenca këshilluar, cila është? Po, kjo është frekuenca e këshilluar, por gjithmonë varet sipas kategorive, për kategoritë të cilat janë të shëndetshme, të cilat nuk kanë problematika shoqëruese, nuk kanë simptoma të patologjive ginekologjike, që nuk kanë familiaritet të caktuar për smundje ginekologjike dhe kanceroze, frekuenca e këshilluar është një herë në vit. Megjithatë, kjo varet sipas kategorive. Kategoria veçante në adoleshentet, tu do doja të ndalesha pak, sepse adoleshentet në përgjithësi që momentin që vjen cikli i tyre parë menstrual, pra që kur iniciohet menarka e tyre, janë këshillueshme kontrollet ginekologjike, që në këtë moment instalohet vizita e parë ginekologjike. Zakonisht janë mamat ato që i shoqërojnë, në 80% të rasteve janë ato shtysa kryesore që i sjellin për kontrollin e parë ginekologjik, dhe më pas nëse çdo gjë është normale, ky kontroll mund të spostohet deri në moshën 21 vjeçë, atëherë kur fillon edhe testimi i tyre i rregullt për prevenimin e kancerit qafës së mitrës, për kryerjen e papteshit në rast se kanë kryer raportin e tyre të parë seksual apo dhe për problematika të tjera. Sigurisht, një kategori veçantë adoleshentesh që meritojnë të kryejnë kontrolle më të rregullta janë ato që janë seksualisht aktive. Momentin që janë seksualisht aktive, janë shumë të afektuara ndaj infeksioneve seksualisht të transmetueshme, duhet kujdesen dhe këshillohen për prevenimin ndaj HPV-s, për kontracepcion e tjera me radhë. Pra është, mund të shpegojmë pak me pak fjalë më tepër që për HPV-ja është infekcion seksualisht i transmetueshëm më i përhapur në gjithë botën, është infekcion viral, për cilin gjitha kategoritë meshkuj femra janë lehtësisht të prekshëm, sepse në momentin që fillojnë aktivitetin e tyre seksual dhe nuk kanë qenë të vaksinuar më përpara, siç ndodh në vende të zhvilluara, Australi, Zelandë, etj. Që janë vende lidere të vaksinimit ndaj HPV-s, ky vaksinim duhet të fillohet që në moshën përpara se të fillojnë aktivitetin e tyre seksual.
fjal, që në moshën 12, që në moshën 10-12 vjeçe. Pastaj pas kësaj moshe, në momentin që fillojnë aktivitetin e tyre seksual, është sidomosdoshëm deri në moshën 26 vjeçe që të bëjnë kontrollet e tyre të rregullta, madje të testohen ndaj HPV-s. Ndërkohë që sot gjithmonë më shumë informacion rreth HPV-s pasurohet me studime, me database të fuqishme në gjithë Europën, sepse aty është një program vaksinimi rutin për gjithë adoleshentët, presupozohet që deri në moshën e 55 vjeçë një grua mund të vaksinohet ndaj HPV-s, ka rënë apo s'ka rënë në kontakt. Patjetër, sepse është një metodë shumë e mirë për të moduluar imunitetin e këtyre pacienteve ndaj kancerit të qafës së mitrës, sepse HPV-ja është shkaktare jo vetëm lythave genitale, sëmos shtami 6-11, por forma onkogjene të tij kryesisht 16-18-35-51-73 radhë janë shumë shtame, janë mbi 200 lloje shtamesh, disa prej cilave janë me risk të lartë për shkaktuar displazinë e qafës së mitrës, për shkaktuar kancerin e qafës së mitrës. Prandaj rënë në kontakte seksuale me multipartner, tek firma të cilat përdorin cigare, të firma të cilat kanë edhe infeksione të tjera që rrisin mundësinë e infeksionit ndaj HPV-s, kryesisht për ato që kanë infeksione të pamjekuara vaginale apo që kanë DSST të tjera të mbivendosura. Ka kategori më rrisë të cilat duhen gjithmonë këshilluar, duhen vlerësuar mirë me pap teste, duhen vlerësuar mirë me inspekcion të jashtëm për prezencën e kondilomave dhe duhen këshilluar që partnerve të tyre respektive të mbrohen apo të vaksinohen apo të kryejnë marrëdhënie të mbrojtura me prezervativ e tjera me radhë. Pra janë kategori që duhen këshilluar për pjesën e HPV-s. Vizita, sepse besoj se nuk e di me stilin e sotëm vjetesëm, besoj HPV-ja është pothuajse përhapur. Veçanërisht në shoqërinë shqiptare po, sepse nuk është se kemi vaksinim, vaksinimi për HPV-n ka filluar vonë vitet e fundit nga Instituti i Shëndetit Publik ose në forma të tjera private, individuale të nënave të interesuara që kanë vaksinuar fëmijët e tyre më të vegjël me vaksina që kanë ardhur nga jashtë. Kështu që shoqëria shqiptare, adoleshentët e sotshëm, të rinjtë e sotshëm janë më shumë të prekur ndaj HPV-s sesa bashkëmoshatarët e tyre në Itali apo në vendet e tjera fqinje për shkak të mungesës së vaksinimit. Po shumë i rëndësishëm ky lloj kontrolli i rregullt, jo vetëm për HPV-n, por për gjitha infeksionet seksuale të transmetueshme. Përsëri edhe për këto jemi vend përveç kontrollit rutinë, okay, që duhet bërë siç sa juve, cila ka simptoma, shenja të cilat duhet ta bëjë një vajzë ose një zonjë që menjëherë të drejtohet tek ginekologu pra për një vizitë. Po. Ka shenja alarmi? Po, ka shenja alarmi. Shenja e parë alarmi janë hemoragjitë. Hemoragjitë të cilat mund të jenë në formën e një cikli menstrual të zgjatur, e një cikli menstrual abondant, që është detyruar çdo 2-3 orë që të ndrojë absorbentët e saj vaginal. Në formën e një cikli i cili mund të vazhdojë me spotting, pra me sekrecion e kafe, më shumë se sa 7 ditë, në formën e një cikli i cili mund të jetë më i shpeshtë se sa 20 ditë, pra hemorragjia gjatë ciklit menstruale ose në periudhën intermenstruale ose postkoitale, post raportit seksual është gjithmonë një shenjë alarmi, është një shenjë e cila duhet të rrisë sensibilizimin për të drejtuar te ginekologu për ta vlerësuar natyrën e kësaj hemorragjie, që mund të jetë një hemorragji e lidhur me një disfunksion hormonal, me një disbalancë hormonale, mund të jetë treguese e një problematike tjetër të shëndetit, siç mund të jenë çrregullimet e tiroides apo prolaktinës së lartë e tjera me radhë, mund të jetë problemi një treguesi të çrregullimit të koagulimit që mund të kenë këto paciente, po mund të jetë lidhur edhe me patologji organike, si prezenca e polipeve, prezenca e displazive ose kancerit të qafës së mitrës, sidomos për gratë, këtu duhet të ngrejmë një sinjal alarmi. Gratë gjithnjëherë duhet të jenë të sensibilizuar që çdo lloj hemorragjie postkoitale, pra post raportit të saj seksual, qoftë edhe izoluar, qoftë edhe sikur të ndodhi vetëm një herë, është gjithmonë një shenjë alarmi. Edhe gratë në menopauzë, aktivitetit pas një marrëdhënie seksuale, pas një raporti seksual, qoftë edhe të zakonshëm, po flasim për aktivitete eksperimentale, raporte të zakonshme, një hemoragji minimale që mund ndodhi pas një raporti seksual, kërkon gjithmonë një vlerësim të ginekologu. Veçanërisht kur janë gratë të cilat nuk kanë kryer vizitat të rregullta ose nuk kanë kryer papteset të tyre rutinë të më përparshme. Por edhe gratë në menopauzë, edhe këto janë një kategori e cila duhet sensibilizuar për pjesën e hemoragjisë. Një hemoragji postmenopauzale, qoftë roz, kafe, sikurse edhe një episod i izoluar gjithmonë
gjithmonë kërkon një vlerësim gjinekologjik, pasi mund të jetë mbrapa një kancer endometri, një kancer qafe mitre, një kancer ovarie etj. Që mund të komplikohet. Pra hemorragjia është sinjali parë i alarmit. Përveç këtyre janë sekrecionet. Një grua është e vetëdijshme kur ka sekrecione më të bollshme, më abondante, më të shtuar, me irritim lokal, me prurit, me kruarje. Infeksionet të cilat veçanërisht kur janë infeksione që përsëriten, pra përsëriten çdo muaj, nuk kalojnë me ato terapitë e zakonshme empirike që ato marrin te farmacisti. Gjithnjë duhet shqetësohen për të parë natyrën e këtyre lloj infeksioneve, sepse këto infeksione mund të jenë infeksione banale, infeksione të thjeshta, nga një kandida, nga një vaginoz bakteriale, mund të jenë seksualisht të transmetueshme nga një trikomonas, ose nga infeksione të tjera si klamidia dhe gonorea, për të cilat OBSH-ja po rrit gjithmonë me shumë alarmi që po përhapen prapë, janë të përhapura në masë. Mund të jenë infekcione virale të lidhura me OPV-n ose me infekcione si herpes simplex janë më të zakonshme. Pra, duhet par pak natyra, studimi i këtyre lloj infeksioneve, sepse mund të jenë infeksione serioze, mund të jenë infeksione banale, të cilat të lëna të patrajtuara mund të komplikohen edhe me infeksione të katëve të mosipërme gjinekologjike, veçanërisht kjo për vajzat e reja, që janë të interesuar për pjesën e fertilitetit, një infeksion që keq trajtohet, që është rekurent, që është persistent, duhet kuptuar pak natyra e tij, sepse mund të jetë infeksion që nesër pas nesër mund të komplikohet me infeksion pelvik, me një infeksion sindrom inflamator pelvik, me një endometri pra kur prek kavitetin e mitrës, kur prek tubat, kur prek ovaret, dhe mund të riskojë seriozisht të ardhmën e tyre riprodhuese. Pra mund të shndrojë ato në paciente subfertile ose infertile. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që të trajtohet. Sigurisht pastaj edhe SST, të cilat afektojnë vetëm ato po dhe infeksione seksualisht të transmetueshme, cilat mund të shndrojnë në sëmundje seksualisht të transmetueshme dhe kanë dhe përgjegjësinë sepse afektojnë edhe partnerin e tyre seksual, kështu që duhen trajtuar dhe trajtuar në çift. Përveç pjesës së infeksioneve janë dhimbjet. Edhe dhimbja pastaj është një karakteristikë që ndryshe nga hemorragji dhe nga infeksione që okay, duket sikur mund të bashkëtojmë me këto të dyja ose mund të rrinë gjatë pa i raportuar, dhimbja është një ankesë e cila detyrimisht të çon tek mjeku. Prandaj një dhimbje që shfaqet sëmos te nonat adoleshente, në momentin që inicion ciklit tyre menstrual, nëse cikli menstrual është i doloroz, është i dhimbshëm, që bëhet shkak për arsye të mungesave në shkollë apo për paraqitjet e shpeshta në urgjencë, duhet hetuar mos vjen nga ndonjë endometrioz, mos vjen nga ndonjë kisë që mund të komplikohet, mund të torsionohet dhe mund të riskojë ovarin aneksin një fëmijë adoleshente. Mund të jetë lidhur me shkaqe të tjera, pelvike ose anatomike, të cilat mund të jenë malformacione të lindura që duhet të korrigjohen. Por te gratë të tjera mund të jetë lidhur me prezencën e kiste, mund të jetë lidhur me prezencën e endometriozës, mund të jetë lidhur me prezencën e adenomiozës, me miomat uterine, me infeksionet pelvike, me shumë arsye të cilat janë të korrigjueshme, nuk ka përse ta cilës ta afektojnë kaj shumë kualitetin e tyre të jetës, janë të drejtueshme farmakologjikisht me ilaçe ose me kirurgji dhe sa më herët të trajtohen në mënyrë të specializuar, aq më mirë është edhe për të ardhmen e tyre, sidomos për të ardhmen riprodhuese. Përveç dhimbjes pastaj edhe shqetësime të tjera të cilat janë të lidhura me kryesisht problemet e urinimit, me problemet e atrofis vaginale ose sindromit genitourinar të menopauzës. Sot në Shqipëri ka shumë atrofi do të thotë një tharje e indeve mukozës vaginale, një hollim, një fragilitet i shtuar, gjë që shoqërohet me simptoma. Shenja që do të mos kanë tabu, dhe në fakt kjo është një pyetje që më ju that në fillim, pra që shumë edhe ka gra akoma ende që nuk i referojnë. E kanë pak mbase vjen droje e tjerë. Është e vërtetë. Pse është e rëndësishme dhe si mirë pret gjinekologun këtë rast, flasim pak edhe për etikën këtu ose deontologjinë. Vizita gjinekologjike në vetvete është një vizitë sikletshme. Domethënë sado që ta zbukurojmë ne dhe themi, ok, duhet, patjetër që duhet, duhen sensibilizuar, edukuar gratë që të vinë dhe ta kryejnë vizitën e tyre gjinekologjike, nuk është vizita më e kënaqshme, më e thjeshtë e mundshme, shoqërohet me një nivel anksioziteti, jo vetëm nga ajo që çfarë mund të zbulohet gjatë vizitës ginekologjike, është një vizitë intime, është një vizitë e cila kërkon një raport besimi, një raport profesional, shumë të shprehur me mjekun, edhe një raport, duhet të ishte pak psikolog gjatë vizitës ginekologjike, sepse gratë ka nevojë të jenë të qeta, jo anksioze gjatë kësaj vizite, ka nevojë të sigurojnë që kjo vizitë do kryhet në mënyrë më të mirë të mundshme, pa qenë agresive, pa qenë e dëmshme, pa qenë invazive, okay? Sepse po eksplorohet në brëndësitë të organeve të tyre genitale, siç është vagina,
kolomuteri dhe ekzaminimi transvaginal, ekzaminimi ekografik nuk është një ekzaminim që bëhet nga barku, është një ekzaminim e cila bëhet duke penetruar në rrugët e tyre genitale. Për këtë arsye është rëndësishme që gratë jenë të qeta, është rëndësishme të krijohet një ambient i qetë, një të mos nguten për ta kryer këtë lloj vizite, on shpejt, u jepet koha e tyre duhur. Të jemi sa mundësisht sa më delikat gjatë eksplorimit të tyre vaginal. Dhe ajo që është më e rëndësishme të shpjegohet se çfarë jemi duke bërë gjatë këtij procesi, gruaja ka rëndësi të di se çfarë është duke bërë, pse po e bën këtë gjë. A duhet një komunikim interaktiv edhe gjatë vizitës? Është vërtet. Është vërtet sepse varet ku kryhet kjo lloj vizite. Nëse se kjo vizitë kryhet në një ambient urgjence, ku mjeku ka 24 orë që ndoshta bën shumë vizita ginekologjike, kohën e ka më të shkurtër të interaktivitetit me pacientin, ndërkohë që kur kryhet një vizitë ginekologjike e planifikuar, në një strukturë të përshtatshme, normalisht edhe niveli ankthi dhe niveli stresit është më i ulët, është më i menaxhueshëm. Gruaja nuk ka nevojë që të bëjë një përgatitje të veçantë. Mjafton vetëm që dushet vaginale ose terapitë vaginale të ndërpresë të paktën një ditë, dy ditë përpara vizitës, në mënyrë që të kemi mundësi që të eksplorojmë mirë në pjesën e saj të vaginës, mos shohim në informacion, ulçer, rënë, një leukoplaki, në një kondilom, në një gjë tjetër, pra të kemi vizualitet të qartë, pa qenë nevojshme që të bëjmë tualet vaginal. Është e rëndësishme gjithashtu mos ketë kryer aktin seksual të saj një natë përpara vizitës. Rëndësi ka që vizita mund të kryhet edhe në cikël menstrual, pra kjo gjë nuk duhet t'i pengojë gratë, sepse varet nga lloji vizitës që do kryejmë. Një ekografi transvaginale mund të kryhet edhe ditët e para të ciklit pa asnjë lloj problemi. Nuk ka nevojë të jetë depiluar, jo domosdoshmërisht, sepse në një rezitim, jo, kushëri depilohet tani, nëse se ke një arsye të rëndësishme për t'u eksploruar, nuk ke pse ta shtysh të gjë vetëm për faktin se je apo nuk je e depiluar lokalisht. Kjo është e rëndësishme, pra gruaja duhet të vijë me dëshirë të ginekologut se bën jo vetëm eksplorimin e të organeve riprodhuese, por edhe eksplorimin e gjirit, të inspekcionin, palpimin e gjirit. Por ne që jemi ginekolog të specializuar në pjesën e ekografisë së gjirit, bëjmë edhe vlerësimin ekografik të gjirit, diskutojmë dhe problemet e lidhura të patologjive të gjirit me patologjitë ginekologjike. Pra, duhet të jetë një vizitë e cila jo vetëm të përfshi ekzaminimin objektiv, ekzaminimin ekografik, por edhe këshillimin, është shumë i rëndësishëm këshillimi. Aty diskutohet hapur për gjitha problematika dhe kjo nuk duhet të jetë tabu. Por gjitha problematikat që janë të lidhura edhe me intimitetin e tyre, edhe me disfunksionet seksuale të mundshme që ato mund të kenë, problematikat për arritjen e kënaqësisë së tyre seksuale, për frekuencën e raporteve seksuale në çift. Pra, çdo lloj gjëje në këtë lloj aspekti diskutohet me ginekologun, pa asnjë lloj tabue, pa asnjë lloj stigme, pa asnjë lloj paragjykimi, sepse janë problematika të rëndësishme të cilat të çojnë ose të hapin rrugën drejt problematikave ndoshta madhore, sepse një grua për shumë e zonë, një grua që ka dispareuni, që ka dhimbje gjatë aktit të saj seksual, nëse kërkon shtatzani, duhet patjetër të trajtojmë të lloj dispareuni, sepse kjo patjetër do reflektoj të frekuenca e kontakteve seksuale që ka me partnerin, patjetër që do evonoj kohën e saj të arritjes së shtatzanisë, por mund të jetë treguese edhe patologjive të tjera, pra si që thashtë, endometriozës apo patologjive të tjera inflamatore pelvike. Pra duhet hetuar dhe eksploruar me kujdes, jo vetëm për ta ndihmuar nga pikpamja mjekësore, por edhe për ta orientuar qartë nëse kjo grua ka nevojë për këshillim psikologjik, apo ka dhe nevojë për trajtim urologjik, apo dhe për specialist të tjerë. Pra është shumë e rëndësishme që të flitet hapur për çështje edhe të tjera përveç pjesës ginekologjike. Pra nuk flasim vetëm për ekzaminimin e tyre, ciklin menstrual, menstruacionin e fundit, shqetësimet aktuale që ajo ka, po flitet edhe për aspektin e saj intim dhe seksual, që është i rëndësishëm që të eksplorohet. Pra, vizita ginekologjike përmban shumë gjëra, përmban dhe këshillimin, edhe kontracepcionin, diskutohet edhe për metodat kontraceptive, sidomos tek adoleshentët ose tek gratë që e kanë mbyllur ciklin e tyre riprodhues, kush është mënyra më e mirë për të mbrojtur, kush është kontracepcioni më i përshtatshëm për to, kush janë efektet anësore, do flisim do shta është një teme gjërë. Po, është një teme gjërë. Jo, është ideja që
Ne të flasim pak në panoramike për këto gjyra që dhe gratë kur paraqiten një vizitë ginekologjike, për të flasim për gjitha pacientët që për të gjitha gratë dhe vajzat që po na ndjekin, qoftë se ato kanë shqetësime të caktuara, ose kanë pyetje në lidhje me tematika të caktuara, në qoftë se na dëgjojnë, mund edhe të paraprgatiten. Unë kam plot pacientë që vinë me pyetje me vete, ose që ndoshta marrin spunto nga vizita e fundit dhe në vizitën e ardhshme plotësojnë dhe plotësojnë kuadrin e tyre klinik ose shqetësimet aktuara që mund të kenë në një lloj ditari. Pra kjo është një mundësi që sikurse në çdo specialitet tjetër, edhe me ginekologun ke mundësi që ta shfrytëzosh gjatë vizitave të tua ginekologjike, që të mos jenë thjesht vizitat standarde, por të jenë edhe vizita që kanë një sens, edhe për mesazhin që duhet të paraqesin ato vetë te kolegët, te mikeshat. Edhe kohë nuk e kemi, domethënë po na kufizohet disi, atëherë do kalojmë pak të flasim për infekcionet. Okay. Cilat janë kryesoret? Po, infekcionet varet, infekcionet më të shpeshta janë infekcionet të cilat janë jo seksualisht të transmetueshme, për fat të mirë, dhe është Gardnerella vaginalis, ose vaginoza bakteriale dhe myko. Këto janë infekcionet më të zakonshme që mund të gjejmë edhe te vajzat e virgjëra, pra që domosdoshmërisht janë të lidhura me aktivitetin seksual. Ka dhe infekcione pasaj që janë seksualisht të transmetueshme, siç janë Trichomonas vaginalis, siç është klamidia, siç është gonorea, mycoplasma europlasma, herpesi e tjera me radhë. Pra infekcionet mund të jenë të natyrave nga më të ndryshme. Mund të jenë infekcione bakteriale, siç është vaginoza bakterialis, pra që e përmenda streptokok, stafilokok e tjera me radhë. Mund të jenë infekcione me natyrë virale, siç është herpes virusi, që shkakton ato vezirula tipike, karakteristike, të dhimbshme në nivelin e vulvës ose dhe të vaginës, mund të jetë HPV-ja, që shkakton lythat genitale, por mund të jetë edhe problemi displazive të qafës së mitrës. Infekcion nga protozoar parazit, pra që kryesisht është Trichomonas vaginalis, që shkakton ato cervicite tipike, luleshtrydhe, me sekrecionet me erë të keqe, tipike, dhe që zakonisht afekton të dy partnerët. Infekcion si mykoplasma, uroplasma, që mund të jenë krejtësisht asimptomatike, por që mund të shoqërohen me sindromin inflamator pelvik, me problemin në shtatzanie, rupturën e parakoshme të membranave, ose bëhen shkak për mbivendosjen e infeksioneve të tjera, duke qenë se ato prishin, shkakton një disbalans të florës vaginale, pra prishin ekosistemin vaginal, prishin homostazën, më falni, vaginale. Dhe infekcione të tjera pastaj që mund të jenë infekcione më të rralla, por që i gjejmë shpesh, klamidia, gonorea, sifilizi e tjera më radhë. Doktoresh, atëre me që si shtarë dhe njëherë, nuk është që mund të flasim do kemi rast të flasim sërish për to. Sot ishte më shumë mesazhi kryesor, ishte pse duhet të shkojmë bëjmë një vizitë tek ginekologu dhe pse nuk do të kemi frikë ta bëjmë këta, dhe mos jetë tabu. Atëre, doktoresh, nëse bëjmë këta listën mes infekcioneve, juve si ginekologe, kush ju shqetësojnë më shumë? Lloji infekcionit që ndoshta është më i rrezikshëm dhe varet nga kategoritë. Patjetër që infekcionet seksualisht të transmetueshme janë ato që më shqetësojnë më shumë, sepse janë infekcionet të cilat kanë potencial për të komplikuar në smundje seksualisht të transmetueshme, për të shndruar në sindrom inflamator pelvik, në komplikacione gjatë barrës, aborte, edhe komplikacione perinatale, edhe të fetusit, edhe të bebit kur kalon nëpër rrugët e lindjes. Pra ato mbartin potencialin më të rrezikshëm të këtyre dhe infekcioni, po fatmirësisht janë më të rralla. Çdo lloj infekcioni paraqet rrezikshmërinë e vet. Edhe një kandida e patrajtuar mund të shndrohet në kolpit, mund të shndrohet në infekcion të vazhdueshëm shqetësues, që sa më shumë kalon kohë e patrajtuar dhe sa më shumë përdorim mjekime të pabazuara në mikrograma, krijojnë rezistenca të cilat e shndrojnë atë në një infekcion problematik për të trajtuar, infekcion rekurent, shumë të bezdisshëm për të trajtuar. E njëjta gjë edhe për Trichomonasin, e njëjta gjë edhe për vaginozën bakteriale, pra një grua detyrohet e patrajtuar mirë ose e anashkaluar, ndoshta edhe me vullnetin e vet, që të vuaj infeksionet të vazhdueshme të cilat mund mos qëndrojnë vetëm në vaginë, infeksion që mund të ngjiten edhe lart në traktin genital, mund të shoqërohen edhe me infeksion urovaginale përveç të tjera. Por ajo që është më e rëndësishme është ato prishin homeostazën vaginale, prishin ekuilibrat e florës vaginale dhe krijojnë mundësi për mbivendosjen edhe të infeksioneve të tjera, duke bërë një miks infeksionesh
pastaj që është pak e vështirë edhe për gruan për të trajtuar, sepse duhet të trajtosh pastaj edhe imunitetin e saj, duhet të trajtosh edhe me laktobacile të zgjatura, duhet të ndjekur vazhdimisht edhe me tampone në seri për të parë shërohet, nuk shërohet, duhet mjekuar pastaj her pas here edhe partneri, duhet vlerësuar mirë në çështë se është shoqëruar edhe me salpingitë ose me infeksione të tjera pelvike. Pra bëhet një cirkulus vicioz, ku vazhdimisht një grua rikthehet për infeksione të cilat në një farë mënyrë nuk është se janë të lidhura me higjienën e saj intime, nuk janë të lidhura me llojin e kujdesit që ajo tregon, por janë të lidhura më shumë me mos trajtimin e duhur në kohë, me trajtimet e gabuara të pabazuara në antibiograma ose në mykograma, dhe shpeshherë të pavlerësuara, pa kjo është e rëndësishme, të pavlerësuara nga ginekologu, prandaj shndron edhe në infeksione rezistente, infeksione rekurente, infeksionet përsëritura, ose infeksionet të komplikuara. Prandaj këshilla ime është që nëse ato vënë re ndryshimet të klinikës së tyre në llojin e sekrecioneve. Për shembull sekrecionet e hirta me herë peshku që janë tipike për vaginozën bakteriale, sekrecionet e bardha si gjiz për urginozën që janë tipike për kandidan, sekrecionet të trasha të verdha ose të ujshme të vazhduara që mund të lidhura me mykoplazmë, uroplazmë, stafilokokun, streptokokun e tjera me radhë, me klamidion, gonoren e tjera me radhë. Nëse se ky infeksion nuk mjekohet mirë dhe përsëritet brenda 2-3 muajve, atëherë është më mirë të drejtohet te ginekologu që të bëj tamponet e duhura, të marrë terapitë e duhura, sesa ta trajtojë në mënyrë empirike thjesht në qetësimin e simptomave për 2-3 ditë dhe pastaj rikthimin e infeksionit prapë. Por ajo që është e rëndësishme është që duhet vlerësuar shumë mirë se shpeshherë prezenca e shprehur e këtyre infeksioneve mund të jetë lidhur edhe me gjendjen e imunitetit të individit, individ që janë të imunokompromentuar. Individët që kanë një moshë të caktuar që vuajnë nga diabeti ose që janë të mdhaja në moshë, vuajnë edhe nga atrofia vaginale që bën më shpesh infeksione, që janë përdorues ose fumatore të cigares, që mund të jenë imunokompromentuar për arsye të tjera shëndetësore, se marrin kortizonik për një kohë të gjatë, që janë ato që vuajnë me probleme të autoimune, me artritet të tjera, që janë pothuajse të pandarë në terapitë të tyre me kortizonik. Normalisht janë më të prirur për të bëjë këto lloj infeksioni. Pastaj ka infeksione të cilat kanë dhe sezonalitet, si për shembull infeksioni nga Candida, infeksioni nga Gardnerella vaginalis etj., që janë tipike në periudhën e verës, për shkak edhe të stilit të jetës së shkudesur në atë periudhë, plazhe, pishina etj. Me radhë. Infeksionet janë një temë shumë e gjerë. Po, doktoresh, ju keni vënë një gabim që bën sidomos vajzat, ndoshta nuk dinë të kujdesen siç duhet për higjienën e tyre. Në një është e primi me higjienën e tyre intime, të primi. Kanë dalë këto tani në modë, bësë si ti parfume, shëtjerë, nuk e bravo, deodorantët, parfumet, patjetër që janë të rezikshme, sepse ato japin një, krijon një disbalans të florës vaginale, zhveshin florën vaginale, pushin pH-in vaginale aty brenda. Dhe normalisht, ka bakteri cilat kanë zhvillohen më mirë në ambiente bazike, vaginave të shacide, për shirë këtu gardnerelën, streptokok, stafilokok e tjera me rat, që një prishe pH-it i favorizohet zonë. Vagina nuk është një ambient steril, është një ambient i populluar nga mikrobe, por që janë në ekuilibër me njëra tjetrën. Kandida mund të ketë çdo vajzë, por jo një kandida të komplikuar e cila zhvillohet, shumohet aty brenda dhe jep shqetësime klinike. Por këtë arsye është shumë rëndësishme që të edukohen në lidhje me llojin e ushqimit që konsumojnë, në teprimin me karbohidratet, teprimin me verën alkoolin, përdorimi i zgjatur i antibiotikëve, të pabalancuara dhe me probiotik për të normalizuar florën. Sot që më shumë po flitet për rëndësinë e mikrobiotës, pra florës vaginal, florës gastrointestinale dhe vaginale. Ka smundje të caktuara se që janë endometrioza e tjera, cilat janë shumë të lidhur avancimi këtyre smundjeve dhe mënyra se si ato agresiviteti me cilin ato shfaqen, shumë i lidhur me llojin e dietës, me llojin e florës, disbiozat vaginale dhe intestinale favorizojnë zhvillimin e këtyre problematikave inflamatore kronike, të cilat ndihmohen nga këto lloj disbalancash lokale dhe janë më shumë të prirura për të bërë infeksione, për të bërë absese apo për të bërë komplikacione të tjera afatgjata, të cilat pos u zbuluan në kohë nga komplikacione ginekologjike mund të bëhen pastaj edhe fatale për jetën, no? Kështu që edukimi është shumë i rëndësishëm, marrja e probiotikëve her pas here, krye një strisho vaginale, ku një mikroskopi optike, vlerësohet edhe sasia e bacilit Doderline, no? Prezenca ose jo e laktobacileve aty brenda, sidomos kur vin nga periudha abuzimesh, siç janë periudha
e verës për shumë, ose periudha të tjera, festash të tjera, kur dihet që abuzohet me shëndetin. Ose me abuzim, çfarë kuptimi? Kuptimi që të prohet me karbohidrate, me ushqime fast food, me antibiotik për arsye të ndryshme, me alkol, verë, koktejle të shumta, të përdorura për ditë. Dhe ujë pishinave, besoj. Ujë pishinave patjetër, dhe ai sepse është klori, faktikisht po klorin nuk është se akuzohet shumë për zhvillimin e kandidas. Megjithatë, kuptohet që peshqirët e lagur, robabanjet e lagura, etjera me radhë favorizojnë kandidan. Edhe lloji pastaj i veshmbathjeve, lloji i veshjeve që duhet të përdorin, veçanërisht adoleshentët, shumë i rëndësishëm, edhe kjo për të... Që të sot në thonin më konkretisht, përdorimi i veshjeve intime shumë të ngushta, me materiale anormale, jo të pambukta, shumë të ngushta pas trupit, dhe këto japin e favorizojnë akoma dhe më shumë zhvillimin e infekcioneve vaginale, pak të nëse janë të detyruar të përdorin, ose kanë qefti përdorin për periudha të shkurtra. Flasim një orë, dy orë, jo gjithë ditën, no? Sepse nuk... Edhe për pasaj dhe kategoritë caktuara, flasim jo kategoritë caktuara për shumë që rrinë në punë, gjithë ditën ullur, në punë, në ambjente të ngrota, me kondicionerë, si për në banka, e tjera me radhë, që lloji i stilit të tyre të punës dhe të aktivitetit, shpesheri predispozon më shumë për të bërë infekcione se sa disa të tjera. Prandaj, procesa infekcionit jo domosdoshmërisht është e lidhur me higjienën, apo llojin e kujdesit, është e lidhur dhe me këto gjëra, sepse mënyra se si jetojmë, mënyra si ushqemi, lloj kujdesit që arrim të tregojmë gjatë për veten tonë, mos abuzimi me intimat, shoh njerëz që përdorin intimon 3-4 herë, 5 herë, 6 herë në ditë, një herë në ditë është e mjaftueshme, në një herë uji është larësi më i mirë, për higjienën tonë intime, mos abuzimi me dushet vaginale, sepse zhvishet flora vaginale, dakord, dhe veçanërisht në kontingjente të caktuara që janë më të prirura për të bërë këto lloj ndryshimesh. Kush? Gratë në menopauzë, gratë shtatzane, e tjera që për vetë fiziologjinë e zhvillimeve të tyre hormonale, në shtatzani janë të prirura për kandida, në menopauzë janë të prirura për infekcionet nga mua tipiket, këto janë kategori që duhet bëjnë më shumë kujdes, për cilat dhe vizitat ndoshta duhet jenë më të shpeshta, por edhe parandalimi është shumë i rëndësishëm, edukimi është shumë i rëndësishëm. Arritëm dhe në fund të intervistës së bashku, falenderoj shumë për gjithë informacionin që dhatë, për vajzat dhe gratë që në ndoshin. Faleminderit dhe juve, ishte kënaqësi. Dashur të shikues, do bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, na ndiqni vetëm pas pak.